Di ja ka thonë nëse reklama sponzura. S'kam, nëse si bëj 10 milion adhurus, e lo TikTokin. E len TikTokun a? Po. Kemi pa një herë, nuk e di a ka qenë kompania juj, mirë po që pat bo grevë, edhe nuk ka dalë me i pastru as me i mbledh mbeturinat as asgjë tjetër, e pam që edhe... E kena bo edhe një video në qatë grevë, që që aja të shku në komunë, po. Edhe aja miliona u shku. A, jo me komunë, do më thonë, ankesë ndaj komunës. Po dhe mos me shti operatorin privat, se në ata një bi shumë, po. Tani mbet që të mbet që të papunë. E dim në çfarë gjendje për pak ditë, në çfarë gjendje Po, ishte kryeqyteti, edhe dim që pa juve nuk mundemi me mbijetu as na, kështu që jemi të lidhur me njëri tjetrin. Edhe Edhe na s'mundem me mojt pastërtin pa bashkëpunim me qytetarët. Me qytetarët. Që kjo të shku në komunë, kjo i pas ka bo dikur rreth 1 milion klikime, shikime që kjo videoja të shku në komunë që e pas të për këto mos marrëveshje. Që ka me ndodhë në qershor, që tha që në qershor mundet më rregullu kjo situatë? Po, për atë sen më s'di, Po, ajo tha, po nuk e di. Nuk mundet me morë se është tani para zgjedhore, a bedin? Nuk mundet me morë vendime mo që ish ka morë komuna. Po shpresojmë tani që pe që aty më përmirësu diçka. Mirë tash janë edhe zgjedhjet në nëntor, zgjedhjet komunale, kështu që edhe kjo mundet me ndiku. Në cilat komuna i mbuloni si kompani? Na, si kompani mbulojmë Fushë Kosovën, Obiliqin, Podujevën, Drenosin, Lipjanin. Edhe Lipjanin. Obiliqi. Edhe, okej, e ju a në mes veti, a i keni zonat e njëjta ku Na operoni? kemë teren në për firma, që janë firmë kontratat veçanta. Po, okej. Institucione. Me kompani të ndryshme. Mirë, sa shpesh po ju bjen me qitë video? Zakonisht? Sa Valla, herë javë? veç nëse s'mojna, a bedin, kur qysh çdo ditë, se thuja çdo ditë. Po, dhe se duhet mi majt, tash kryet Fansa. kërkesa, fansa duhet mi majt edhe nëse mundeni normalisht ma vonë edhe monetizimin. Do më thonë, tolla ende s'ja keni nis me bo prej TikTokit. Jo, do më thonë. se adin e kena edhe dokumente për pare jeni të bo sene nuk për pare bëjnë atë tjetër shka, ju për shembull bëjnë për qef. me qitë punë. Po pse jo, pse mos me monetizu edhe llogarinë e juj në TikTok? Po shpresoj me, qysh e tha këmë herët, me shku edhe me platformën Instagram, Facebook, TikTok, Që mi mundet me bo fitu ma shumë. tani të monetizume. Të Mi bo monetizume, kë pa lidhe, çfarë komenti pa lidhe, me thonë dikush për pare jeni të bo, si me thonë, e ti me hi dikun shitore, me thonë ti që po shet që ti për pare je të bo, se po normal që për pare pe bëj, se këta edhe ty u knaq, po që ku me marr, me gjetë një sen me bo edhe për pare, se me na bo mu edhe Erzës, dikush me thonë, jo valla që të emision po udhesh një për pare, por apo okej, na edhe po knaqemi të e bo emisionin, po edhe për pare, se gjysh duhet me pijoj, edhe pse ujin pa pare kena. Zuar. Edhe A pita? zuar qëto? Për A me? pite uja? Ja, s'kena po, hajde ne. Ja, s'këm po, hajde Hamdi. Bravo. Po pika oj, se njerë thanë Hamdi aspiroj. E me e thonë ti qaj. Ha? Ti qaj për bërë Si çaj, e, po te para, veç para mendoje që është çaj, ky Besmiri e para mendon që është ketchup, se i kish pëlqy shumë. Valloj të nditën s'më ku morë veti, adin një gjithë. Qyshë, pse çka ka ketchup? Po, shumë i keq, nuk, adin kështu se Se përdori preferon kohë, as, jo, as, heq. as në hamburger, as në... Heq, edhe kjo tani Shumë i djegës. e trusi shumë. Shumë i djegës ketchupi edhe. Ma pak mund tina më thë, bë Po, për e cillit e ty, çfarë, Bekim, çka të ra ty, limon me pija, çka? Jo, dy herë u morë reali. Një herë limon, një herë ketchup. Një herë limon, dy Një herë një limon, një e ka një. Në ka Unë ma problem e kam limonin, po me ta përzi dhe limonin. Jo, shumë i mirë është limoni. Jo, limoni është i mirë kundër Shumë i ketchupit. mirë ai. Hamdia më të parë këtë. Të më thënë e pas Ketchup, pas ora. ketchupin edhe limonin, dy. Jo, e këna pas ketchupin, limonin, së të bukve. Që kjo edhe të shku në komun. Okej. Se komuna po do Në me të rëpëj, a përshë. Në kry të venit. Të rëpëj, më së Në kry vete. të venit ku ke jam dy. Ami ne shumë, qëre. Cillit i shkon fjala mas shumë të pe juve? Kështu kur e keni naj mosmarrëveshje si kuvendi që tash për 12 herë që s'po mundet. Jetonin e ke. Cili e pren në fund? Jetoni, mas Jetoni e më pren, a? Jetoni. Krejt bashkëpunim. Edhe për video, për shembull, Jetoni po duket më i vështirë, ja? Ja, Jo, e ko qerësh ose ka të bë stres shtë. qerën e kanë lidhme me çaj këta. Ja, shumë i natë bashkëpunum. Po, ka njëherë kur ti thëm ti kime bo një video, mas së më ngujnë mua, bedin se shka s'presin pe meje. Ba ki i thëm që shto ja bëj ke tjetër shka, Po. E kur ti thet jetu unë, okej, hajde pe bojmë. Ky ma shumë, e kur ti thom unë diçka, për shembull, thom jo pe bojmë qëta, më beson ma shumë besoj. Aha, okej. E din që nuk nuk i del tjetër çka. Ky mundet edhe ky mundet edhe me ju shti llugave. Po, po, po. Po, okej. Çfarë do bëj gjithë? Se edhe videot kur ti bojna, po. për shembull, dyve ose treve ju thom, kena m'ja lëshu Hamdis. Po. Tashti Ky e din që kena m'ja lëshu Hamdis, ai e di që kena m'ja lëshu Jetunit, ky mu, e asnjoni s'e din cilin. Kejt e presin atina edhe... Janë aty komente që aty që bon, të msheft, aty që s'e din. Po. është zgrabitshëm edhe... Po dhe nuk i bojnë akshëm me qëllim. Gjithë po, po ka shikime më shumë. Ma shumë, po. Ma, Kur është ma naturale dhe kur shihet, dhe kur është befasi për krejt. Qaja me shllag Hamdijës, ajo u konë esenca tjetër shka me bo, po. Kjo s'e ka prit shllogi njësh. Ajo u konë shumë interesant. Edhe, do të thonë, krejt munden m'ju ndjek, shkruni 5 punëtorët e Trend në TikTok, shikues t'dashtun, munden me ndjek, edhe tash ma vonë kanë me dalë edhe në Instagram edhe në rrjetet të tjera sociale. Kush i monton tani, kush i bon gati për me qitë? Me tre telefona i bëjmë. Me tre telefona? Me dy tina, edhe një temin. Po, dy të bëjnë, po. Ma shumë, mhm. tani, shumë i cënë këj, ban. Edhe me CapCut shkojmë ka njerë, me CapCut, po zakonisht shumë. Ani, mirë shumë, atëherë ju dëshirojmë sukses edhe dëshirojmë që Faleminderit puna me ju shku mirë edhe me mujtë me arrit me monetizu, edhe me pas reklama sponsora. Nëse s'i bëj 10 milion adhurus e lo TikTokin. E len TikTokun a? Po. Të më thonë që edhe një follow për ta bëj unë, qëto? Në rast të Faleminderit shumë. Bukur, do më thonë, mundeni me gjetë shumë letë, më me të sa, sa video i pas këtë? Do më thonë, shumë, kjo, shumë. Po gati 30 e diçka ka kanë. Po, po. 30 e diçka video. Ka qenë ka qenë. Mirë. Shumë faleminderit që ketë me neve edhe që u knaqëm vërtet muhabet me juve edhe besoj që edhe publiku edhe na keni jap kësaj energji pozitive.